në boj rapin sepse është jeta ime. Ju pidha me një mësim filonin ba një shënime. I bona 10 vjet që bëj muzikë pidh none. E po më qien maja karit kur po bëj se pidha sone. Harra kush ishe djek keshëm veç një qop zari. Që për një bashkëpunim më thoje jon ta unë kshakarin. Smirushat admirusat e një vetën George Busha. Zdi me bo hite se ka ngele purusha.